gjashtë vjeqë, qimi po e plec të atoj me shumë gëzim se do të shkojë në shkollë. Mami i ka vlerë qimi një çantë të bukur. Në çantë qimi vuri abetajnë lapsin dhe stilo lapsin. A i futi në çantë edhe që kiqin e vogën, si dhe një copë çamxakës. Kur e pa qimin se çpo bënte, mami i foli. Në çantë qimi vihen vetëm libra dhe sende që do të duhen në shkollë.